Çdo të premte i rifreskon masat anti-Covid si shef qeverie. Por si kandidat për të arrimarë këtë post, Abdullahoti nuk po respekton ligjin për pandemin duke mbledhur shumë përkras në vendet të mbyllura gjatë fushatës zgjedhore. Kriu i listës së lidhjes demokratike Madjas nuk përgjigjet në pyetjet e klanit nëse do të mund t'i bindë qytetarët për t'ju përmbajtur rregullave kundër koronavirusit në rast se mbetet në pushtet. Qytetarët kanë menedhëtuar me 14 shkurt dhe kemi me çudit plotier. Përkundër se po mbahen kryesisht jashtë, masat nuk po respektohen as në tubime televizjes vetëvendosje. Kandidati i këtij subjekti Albin Kurti ishte shef qeverie kur u shfaqën rastet e para në Kosovë. Por nga partia e tij nuk kanë përgjigje nëse pas fushatës e fitores eventuale kanë autoritet për rivendosje të masave antipandemike. E Kurtin dhe kryeministrin pasues po i fajson kandidati i Partisë Demokratike Enver Hoxhaj, por që as ky nuk flet për vetën nëse do të ketë legitimitet në këtë thirrje. Mas pakti Partia Demokratike e Kosovës është përgjegjës sepse vende po shkon gjithë paraqoshme. Therë zotin Kurti, therë zotin Hoti dhe pyeti ata çka kanë ndodhur. Fajin sikur po e pranon Ramush Haradina i Aleancës, por që thot se pas 14 shkurtit duhet të gjendet një formë bindjes. Duhet me kërku kujdesh. Ndërsa sa i përket respektimit, atë do të më krijoni situatë ku gjithë e besojnë se është mirë mu respektu. Ndërsa Fatmir Lima i nisë mas mendon se pas zgjedhjeve nuk do të ketë më nevoj për masat e reja. Ne pa presin tash vaksinimi dhe vaksinimi kom hektur, më në mërmeni. Masat anti-Covid, anise u lehtësuan nga kjo hente, do t'jen aktive të pak të nderi javën tjetër.